Arkitekti më i madhë i të gjitha kohërave, Shqiptari Mimar Sinani. Historia islame është mbushur me arkitekt gjenial. Gjamia e shkëmbit në Palestin, Taj Mahali në Indi, Alhambra në Granada, Spanj dhe Gjamia Blu në Stambol, Turqi e të tjera, janë të gjithë shembuj të kësaj tradite arkitekturore të vyër zhvillimi. Si do qoftë, Arkitekti më i madh dhe më me shumë ndikimi të gjitha kohërave ishte Mështej Osman, i arkitekturës Mimar Sinani, i cili ka jetuar për gjatë viteve 1489-1588. Ai jetoi gjatë zenitit të Perandorisë Osmane, gjatë sundimit të sultanëve Selimi I, Sulejmani, Selimi II dhe Muradi III. Një pjesë e konsiderueshme e studiuesve dhe historianëve të cilët kanë studuar jetën e Mimar Sinanit, janë të mendimit se a i kishte prejardhje shqiptare. Mimar Sinani ungrit në grada, duke o bërë një oficer në shtri, i cili i mori pjesë edhe në fushatat të shumë të ushtarake, në në sultanët Selim dhe Suleiman, ndërko që u shtrit Osman e Marshonin, duke pasur shtriri të reja në Europë, Afrikë dhe Persi, Sinani i shkoj me ta, organizoj trupa ingjinerike për u shtrinë, si dhe ndërtimin e xhamive dhe të ndërtesave të tjera civile në qytetet e reja Osmane. Në vitin 1538, talenti i tij nuk mund të shpërfillej më, dhe ati ju dha një pozicion si arkitekt kryesor i qeverisë së sultanit në Stamboll. A i ndërtoj i gjamin Hustrauje në Halep të Siris, në vitin 1527, e cila mbetet sot si pik referimi në këtë qytet. Gjithashtu rinovoi xhamin e Imam Ebu Hanifes në Bagdad, si dhe xhamin e Xhelaledin Rumit në Konja të Turqisë. Këto projekte i dhanë sinanit një imazh të mirë në arkitekturë dhe në inxhinieri. dhe gjithashtu, i dhanë atij aftësinë që do duheshin pasit të duheshin pasi të fillonin ndërtimin e monumenteve më të mëdha për lavdinë e Islamit. Në vitin 1543 një nga djemë të Sultan Sulejmanit, princi Mehmet, vdic nga lia në moshën një zetë një vjeqare, e Sultan Sulejmani këm gulli për ndërtimin një gjamije të madhe në ndërë të ti që do t'i shërbente komunitetit lokal në Stambol. Ky ishte shansi i parë që Sinani kishte për të ndërtuar një gjami të madhe edhe monumentale. Gjamija i dy të madhe që Sinani mori për siper, ndërtimin e saj ishte ajo që ndërtua në emër të Sultan Sulejmanit vet. Kur ndërtimi i xhamisë u përfundua në vitin 1557, ajo u konsiderua një kryevepër e vërtet. Me katër minaret e saj të holla dhe të gjata, si dhe kupolën e saj mbi 50 metra, ishte me të vërtet një standard i ri në arkitekturë dhe në inxhinieri. Një kompleks e rrethon te xhamin, që përfshinte një spital, banjë publike, një bibliotek, e ndë në përdorim sot ajo, një kuzhin, disa shkolla, ku mësohe i kurani përmendësh, një shkoll për mësimin e lëndve fetare, si dhe një shkoll filore për fëmijet. Gjithashtu pjese kompleksit është edhe një varez, ku eshtrat e Sultan Sulemanit prehen edhe sot e kësaj dite. Por që ditrisht për kunder bukurisë dhe madhështisë kësaj gjamie, mi marë sinani, Ende beson të se mund të bënd të diçka edhe më të bukur, pasi Sultan Sulemanin Drojet, më 1566, djali edhe njëkosisht pasu e si e ti, Selimi II, gjithashtu shpreju dëshiren për të ndërtuar një gjami në emrin e ti. Vendodhja i kësa e gjami e të re nuk do t'ishte Stamboli, por diku tjetër, në qytetin e Edirnes, rreth 200 km larg nga Stamboli. Pavarësisht se ishte në vitet e 70-ta, kur filloi ndërtimin, Sinani ishte i vendosur që më në fund të ndërtonte një ndërtesë që do ta tejkalonte madhështinë e Haja Sofias. Kur Xhamia Selimie u përfundua në vitin 1574, ai më në fund i arriti qëllimit të tij. Sipas autobiografisë së tij, Mimar Sinani e konsideron Xhamin Selimie si kryeveprën e tij. Ajo kishte minaret më të larta në botë për kohën, se cila prej 80 metra shë lartë. Kupola u ndërtua mbi një bazë tetëkëndshe, duke lejuar kështu që të arrijë lartësi të reja, që përfundimisht do të kapërcenin për masat e kupolës së Haja Sofias. Ndërsa disa aspekte të xhamisë Selimie janë të ngjashme me atë të Sulejmanies, vetëm se ajo është vepra më e lartë ndër tesave të hershme të ndërtuara nga arkitekt Sinani, me një kupol më të gjatë që duket se ngrihet të më vete, pas një mbështetje nga shtylla të ulta ose gjysmë kupola. Veçoritë e saj arkitekturore të ndërthurura me ato artistike e kanë kthyer Xhamin Selimie në pikën kryesore të referimit në qytetin e Edirnes në Turqi, si dhe një kryevepër e arritjeve arkitekturore që edhe sot e kësaj dite nuk është arritur. Mi marë si në vitin 1588, në moshën 98 vjeqare. A ju varos në varezat e Gjamis Sulejmanie, pra në mbrojtë si të ti më të madh Sultan Sulejmanit. Gjatë jetës e ti a ndërtoj disa nga monumentet më të mëdha që përënduria Osmani ka parë, ndërtoj mbi 90 gjami të mëdha në të gjithë përëndurin, 50 gjami më të vogla, 57 shkolla, 8 ura dhe shumë dërtesat të tjera publike në gjithë teritorin e perandorisë Osmane. Në zënësit e ti që e pasuan, do të vazhdonin të ndërtonin monumentet e tjera të mëdha në të gjithë botën, duke përfshirë Gjamin Blu në Stambol edhe Taj Mahalin në Agra të Indis. Mimar Sinani konsiderojt arkitekti mëj madhë musliman i të gjitha kohrave edhe veprat e ti janë disa nga simbolet më të mëdha të islamit sot, të cilat vazhdojnë të egzistojnë edhe mbi 400 vjetë pas vdekjes së tij.